Kemi 2 orë që dëgjojmë këtu një ish-kryeministër, që jetën e tij politike e ka nisur dhe e ka përfunduar vetëm me dhunë. Boll me teatër! Ky Parlament duhet të futet në shina dhe duhet të fillojmë me rendin e ditës. Fatkeqësia më e madhe e këtij kombi është prezenca jote këtu, Sali Berisha. Po si nuk ke turp dhe sedër që vjen këtu në këtë Parlament dhe gënjen, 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 si nuk ke turp?! Si nuk ke turp kur përfshin të mitur në vijën e parë, në vijën e parë me pllaka guri në dorë?! Si nuk ke turp kur paguan adoleshentët për të ardhur në protestë?! Si vjen këtu dhe gënjen dhe thua ajo ishte protestë paqësore?! Por ti, doktor, je mësuar me gënjeshtra, sepse ti mohove të afërmit e tu pasi vdiqën 26 persona në Gërdec. Ti ishe ai që i mohove. Sa më shumë që i sulmon shqiptarët, aq më shumë të njohin ata dhe aq më shumë do të groposin. Shumë shpejt, janë në kilometrin e fundit zgjedhjet vendore, që të tregojnë rezultatin si asnjëherë tjetër. Dhe sa për atë këndesin që ju dhimbset, 2% e asaj dhimbjeje t'u dhimbej ai kamionisti atje në Korçë. Faleminderit! Faleminderit!